Kjo është gjendja e 3 kilometrave të rrugës Prizren-Preval. Situata e krijuar në këtë rrugë, ndër më të frekuentuarat në çdo stin, po u sjell mjaft shqetësime udhëtarëve. Janë të vënë, vallaj, që kanë pas kontratën bile edhe kanë shtyë edhe 2 vjet. Ka pas vit me kry për 3, tash e kanë shtyë edhe 2-3 që që kemi informatët. Kjo duhet më kry sa më shpejt, nuk e di çka është puna, ku është problemi. Tash e dimë udhëtarët njerëzit duhen më shku pushime se ne kanë familja kanë bërë planet e vetë vin. Po vim plus jashtë tjetit të nautu përval. Mështë? Vonë. Operatori ekonomik thotë se ka punuar gjatë gjithë vitit, por me kapacitete më të vogla. Ne gjatë gjithë vitit nuk e kemi ndërprejmë të dy lote. Rrugën. Gjatë gjithë vitit është punu me kapacitete më të vogla, mirë po është punu në gjithësësi. Me gjitha të sa ju ka mështetë Ministria e Financave dhe Infrastrukturës? Me ato mjetë që kemi pas të alokume, neve i kemi shfrytzu gjithë. Përveç se rruga sjell telashe në trase, ky segment rrugor është edhe shumë i rrezikshëm për shkak të rrëshqitjes së her pas hesh me të gurve. Ne jam të përdorë që rrugë prej Brisovicës deri Prizren. Është shumë rrezikshme, valla. Rrezikme ku ka shumë rruga e Prevallës. A vini shpesh në Preval? Shpesh, bash shpesh. Është shumë e rrezikshme se do të më fon me mbulesa këtu më smëra kur të ndaj, po. Vendosja e rrjetave të sigurisë dhe asfaltimi i kësaj rruge pritet të përfundoj para fillimit të sezonit dimror, thot Batin e Biu. Jemi në fazën e gërmimit tek lot dyshi me 1600 metra gërmim trasës trupit rrugës, me cilën brenda 2 javë besojmë se do ta asfaltojmë këtë pjesë, ndërsa tek lot nishi jemi me gërmim përsëri të rrugës, trasës rrugës, që mendojmë se përsëri brenda 2 javë do ta asfaltojmë, është gjatësia prej 1200 metrave në pjesën tjetër. Mendoni se do të përfundoj para fillimit sezonit dimror? Mendojmë se po, nëse na mban koha e mirë gjithsesi gjithçysh. Në Preval operojnë shumë objekte hoteliere dhe biznese të tjera, ndërsa rruga është ndër më të frekuentuarat nga vizitor vendor dhe turist të huaj. Bllokimet vetëm në 5 minuta në qarkullim krijojnë kolona të gjata.